Murati ishte një nga konkurentët më të spikatur e më të komentuar të programit përputhen. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Kjo fillimisht për originën e tij turke dhe të folurën karakteristike, ndërsa më pas me bujën që krijoi nga romancat me vajzat në program, kryesisht me Cindy Locin dhe me Ola Zenelajn. Kujtojmë se Murati doli qif me Olën nga përputan, mirë po më pas nuk u dëgjua më nga dyshja duke na lënë të mendojmë se lidhja tyre ishte vetëm për show. Tashmë që kanë kaluar shumë kohë nga përfundimi i programit, Murati na njohu me të dashurën e tij aktuale, ose të paktën këtë na la të kuptojmë nga postimi i tij. Ish konkurrenti ka publikuar një foto me këtë vajzë simpatike në krah, teksa ka përdorur dy emoji me zemra.